Nikola Gruevski mungoi 6 muaj në seancat e kuvendit pa arsye dhe kjo e përmbush kushtin ligjor që të informohet Komisioni për çështjet të mandatit dhe imunitetit nga ana e kryetarit të kuvendit për mungesën e tij dhe të niset procedura për heqjen e mandatit. Këtë e kërkojnë edhe deputetët e shumicës Muhamet Zeqiri dhe Frosina Remenski. Obërska në sovranie të në është detyrimi kryetarit të kuvendit që ta thrasë seancën dhe pikën të vënë në rend të ditës për marrjen e mandatit të Nikola Gruevskit, sepse kështu e kërkon ligji. A do të ketë apo jo 80 vota, atë do ta shohim. Ata që duan ta mbrojnë ende Gruevskin le të votojnë kundër marrjes së mandatit, por duhet të shihet se kush është për t'ia marrë mandatin e kush është kundër. Nga VMRO-DPMNE nuk përgjigjen se ato të votojnë për marrjen e mandatit. Nga kabineti kryetarit të kuvendit thonë që Gruevskit i kaloi sot afati 6 mujor, e që nesër kryetari Tala Xhafiri do ta informoj kryetarin e Komisionit për çështjet të mandatit dhe imunitetit, e komisioni vendos se ato të shkohet në plenum, për t'ja marrë mandatin Gruevskit në vëjitën 2/3 të votave.